Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Për mua nuk ka rëndësi ku flas, për mua ka rëndësi që të mbrit tek ju. Në qoftë me përkufizim të dashur teleshikues, fakti është një informacion i verifikueshëm, atëherë mos ekzistenca e shtetit shqiptar pas tërmeteve është një fakt. Edhe diletantizmi dramatik i qeverisjes. Madje edhe nervozizmi i skajshëm në fytyrën e saj të lodhur e të deformuar. Kur shohim kronikat që i shptojnë policisë informacionit, edhe vetë agresivitetit të dështimit, dhe është gjithmonë agresiv, she fytyra shqiptarës që janë të lodhura, ku lexohet pa shumë fjalë trauma, jo vetëm nga tormeti, por edhe nga njeriu. Megjithatë, e kaluara tashmë na bën neve shqiptarëve në bisedat normale të qeshim hidhur e me shpoti shpeshherë edhe për veten tonë. Syt i kemi tek e ardhmja. Ajo që na qëndron si një vatër e ndezur e alarmit të brendshëm është Shqipëria e pas disa muajve. Si do të jetë ajo? Shqipëria edhe kur lëkundet nga tërmetet, edhe kur abuzohet nga fjalët e gjestet, edhe kur vidhet e tallet pa turp, është e njerëzve të zakonshëm. Është e jona. Ata, sikurse ne të gjithë, ne nuk duhet të lodhemi. Të themi që rezilia ka fituar betejën. Ne nuk duhet të friksohemi. Për shembull, një kryetar bashkie, hajdut dhe mashtrues, duhet ta di çfarë mendohet për të. Propagandë të shfrenuar ata, të vërtetën kokfort ne. Në rrethana të jashtëzakonshme, duhen marr masa të jashtëzakonshme. Dëshkimi për një krim ndaj popullit dhe adheut duhet bërë edhe për te i votës. Vota tani më është bërë e pamjaftueshme. Sikurse jetike dhe e pashmangshme është bërë që ne të arrisim aktivizmin qytetar, për te i militantizmi të partive. Shikoni, e mbani mend, për para 30 vjetësh, dikur nda një skandali publik, kishte një reagim njërzor të me një hershëm në Shqipëri e në Kosovë, e ku të qofë që kishte shqiptarët, njërzit shqetsoheshin, reagonin. Sot pa aftyrësia populiste nga ka bërë të jemi të pandjeshëm. Gjithçka që dikur mbytej e vdiste mbas 3 ditësh, sot vdes mbas 3 minutash dhe sa më shumë e përsërisim, aq më shumë na dëmton. Shoqëria shqiptare është e detyruar sot të reagojë mençurisht. Pra, le ta kalojmë luftën nga politike në parlamentin që nuk vlen, nga televizionet që janë bërë të neveritshme online. Këto rrjete nuk mund të jenë terroriste vetëm kundër njeriu të zakonshëm, të ndershëm, por pa pushtet. Si në median tradicionale, por sidomos në gazetarinë qytetare online, le të ndodhë emërtimi dhe turpërimi. Publikimi i faktit dhe diskutimi e analiza e gjallë, jo partijake, jo emocionale, jo si përfaqësore, e cila është më e fortë se vetë vota. Narrativa e të vërtetës nuk i përket vetëm gazetarëve. Madje duhet thënë se tani, pa Bryli Broadway, pa J.O.Q.-n, pa Lolitën, pa Gent Seikon, pa Erion Kriston, pa shumë të tjerë, pa grupin e stërmadh të jashtëzakonshëm për mbrojtjen e teatrit, puna jonë si gazetar është e pa plot, e pa mbrojtur, shpesh e pa kuptuar plotësisht. Motive, qasja, atmosfera, mbyllja e faqeve, sulmet ad hominem, mbyllja e programeve televizive realiste në Shqipëri, promovimi dhe financimi i shërbëtorëve të pushtetit, është diçka reale, është fakt. Edhe pse ka një zgjim të vëmendjes nga jashtë, ne e dim se reagimi i brendshëm është zgjidhja e duhur. Ndaj tallja publike, diskreditimi i propagandës, leximi, dekodimi i dyftërsisë dhe i veseve që drejtojnë sot Shqipërinë, është më e fortë se vetë vota. Vota ka treguar se blihet. Shpirti i lirë demokratik jo. Edhe pse goditet, ai nuk ndryshon, është aty, është tek njeriu i zakonshëm. Çfarë presim ne të ndodhi që të reagojmë? Jo në rrugë ndoshta, jo në studio televizive, jo më në parlament, brenda familjeve tona. Të vazhdojmë bisedat analitike, iluminuese. Online, në Facebook, në Twitter, jo më statuse pa përmbajtje, në të mirë të Shqipërisë, për të ndryshuar ajo, për t'i vendosur në pozitë të vështirë pushtetarët pushtues.
që pushteti i tyre pushtues të thërmohet. Ata është e tepër t'i bëjmë ngjarje. Bojkotojini. Tallini. Diskreditojini. Le ta forcojmë qytetarin. Le të bëhen pa ditë më dha, si të Nurembergut në Shqipëri për pushtetarët pushtues, që dehja e momentit edhe mos ndëshkimi i paraardhësve të tyre u ka krijuar bindjen e rreme se ata nuk do paguajnë një ditë. Le të vazhdoj nxjerrja e fytyrës të tyre të vërtet hajdutërisë, karagjozllëkut. Nisma thurje, vajzat e djemtë të rinj kurajoz, jurist, mjek, mësues në gjithë Shqipërinë, që e duan Shqipërinë më shumë se sa partinë. Momenti i dur është tani. 30 vjet është shumë për të kuptuar se ky vend do të ketë një fund të trisht, nëse shqiptari i zakonshëm, unë e ti, nuk do të reagoj fort për demokracinë, për ligjin, për llogaridhënien. Një fund, kapriçoz ose jo, shakatar ose jo, batutaxhi ose jo, diletant ose jo, ignorant ose jo, pa formim ose jo, ka një fund dhe një mbyllje të natyrshme. Po për ne, nuk duhet ta mjaftojë. Se bashkë me këtë fund politik, përfundon Shqipëria. Mbytet shpirti i saj. Ndaj ne duhet bëjmë presion për rithemelimin serioz të Republikës. Të jemi prezent në rrjetet online. Ta kthejmë terrorizmin e tyre në një aleat të madh për demokracinë. Që reagimi qytetar shqiptar të prodhojë një zgjidhje të sigurt dhe afatgjatë.